Bismillahirrahmanirrahim. Kurban bayrami dümi pesimdiyet. Me emrin e Zotit më shiruusit më shirëbërsit. Tek Allahu nuk arin as mishi as gjaku ju kurbanit tuaj, por te aji arin dhe vëshmëria juaj. Aji ashtu anështroj ato juve që ta madhëroni Allahun për uzime që ua bëri. Ba mirësve përgëzoj me begati, Surja Haxha jeti 37. Kurse Allah u thot në një jet tjetër kuranor, kul inna salati wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, thuaj namazim, kurbanim, jeta ime dhe vdekja ime janë vetëm për Allahun xhelleshanuhu. Andaj besimtar, mos hezitoni të ndimoni të varfrit që të gëzojnë ditët e bajramit, kurban bajramit 2015. Filoni të ndimoni me mundësit e juaja. Pagesa një kurbani kushton afro 100 euro. Ta ndimoni pra zonën veriore të Shqipëris, ku janë shumë fshatra që ende nuk din të ndjejnë si duhet aromen e bajramit, ku përmes tyre kurbanave që ndahen në qese, shpërndahet dhe literatura islame. Ndihmoni për hir të Zotit. Ndihmoni që të gëzoheni ditën që nuk bën dobi as malli as pasuria, por vetëm vepra mirë në rrugën e Zotit xhelleshanuhu. Për ndihmës, të gjitha kontributet mund t'i bëni pra në gjirologarit bankare Civion, si dhe në banerin e ilustruar në video, në foton që shikoni pra në video, dhe në numrin kontaktuas 00377252423733. Allahu wash përblef në gjennet. Amin. Selamu alaikum, rahmetullahi ta'ala u barakatuh.